Nderuar kryeministër, të nderuar të pranishëm. Sot jemi mbledhur këtu për të diskutuar dhe adresuar një çështje shumë të rëndësishme që ka pasoja të thella për të gjithë ne, informaliteti i pagave. Ky fenomen i dëmshëm ka qenë i pranishëm për shumë vite dhe ka ardhur koha për të ndërmarrë veprime të forta dhe të vendosura për ta luftuar dhe reduktuar atë. Informaliteti i pagave është një plagë që po e dëmton shoqërinë dhe ekonominë tonë. Ai ka rënduar veçanërisht punëtorët dhe pensionistët duke i privuar ata nga të drejta dhe përfitime që u takojnë. Nga ana tjetër, ky fenomen dëmton konkurrencën e ndeshme midis bizneseve. Ata që zgjedhin të respektojnë ligjin dhe të paguajnë drejt punojësit e tyre përballen me kushte të pabarabarta ndaj atyre që operojnë në mënyrë të palishme. Kjo prishje e ekuilibrit është e dëmshme për të gjithë, por sidomos për sipërmarrjet pasi krijon një klimë biznesi të padrejtë. Për më tepër, informaliteti i pagave përbën një humbje të të ardhurën në buxhetin e shtetit. Kjo do thotë se ne po mbasim fonde të rëndësishme që mund të përdoreshin për rritjen e pensioneve apo për të investoheshin në shërbime publike si arsimi, shëndetësia, infrastruktura, element kyç për të siguruar miqënien e të gjithë qytetarëve tanë. Prandaj sot jemi këtu për të marrë veprime konkrete dhe të koordinuar për të përballur si duhet me këtë sfidë as pak të lehtë. Puna jonë për këtë qëllim ka nisur të vazhdoj gjatë. Aksioni aktual kundër informalitetit të pagave filloi me dërgimin një mesazhi të personalizuar në llogariti filing për të gjithë tatim pagusit e regjistruar deri në fund të shtatorit 2024. Mesazhi përmbante njoftimin për nismën e qeverisë shqiptare për luftën ndaj informalitetit në tregun e punës me pasoja tek pensionistët dhe qytetarët, dhe nxitjen për vedeklarim të sakt deri në 20 tetor 2024. Ky proces ka përfunduar tashmë. Nga analiza paraprake të dhënave nga administrata tatimore përpara dërgimit të letrave të personalizuara, dhe rezulton që nga 662.000 vende të deklaruara, duke përjashtuar të vetëpunësorit, pra 10.1% e tyre janë nën pagën minimale dhe 24.9% janë sa paga minimale. Në total janë rreth 231.000 ose 33% e vendeve të punës me paga më të vogla ose sa paga minimale. Pra kemi të bëjmë me një problem shqetësues që kërkon përgjigje. Sektorët ku vihet re ky fenomen janë ato të ndërtimit, tregtisë, transportit dhe shërbimeve turistike. Hapi i dytë është evidentimi i tatim paguesve mos deklarues dhe njoftimi i tyre nga drejtoritë rajonale për të përmbyllur procesin e deklarimit. Është duke përfunduar identifikimi i mos deklaruesve dhe jemi në fazën e njoftimit të tatim paguesve për të bërë deklarimet. Ky proces do të mbyllet brenda datës 25 tetor 2024. Hapi i tretë është analizimi i të gjithë listave të deklaruara sipas modelit tonë të riskut. Kriteret e riskut do të aplikohen janë bizneset që kanë më shumë se 6 punonjës dhe më shumë se 30% punonjës deklaruar me pagë minimale. Punonjës në profesionet të konsideruar të kualifikuara, të cilët janë nën pagën 60.000 lekë të reja dhe zënë më shumë se 20% totalit punonjësve. Të gjithë bizneset nën 6 punonjës që kanë më shumë se 50% punonjësve me paga minimale. Pas analizës dhe evidentimit të gjithë bizneseve që kanë thyer këto rregulla deri në datën 31 tetor 2024, do u dërgohet një mesazh i personalizuar ku i bëhet me dije fakti që janë në fashën e tatim paguesve me risk dhe kanë afat reflektimi deri në 29 tetor 2024, që është data e mbylljes së deklaratës së radhës. Nga data 21 nëntor deri në 30 nëntor do të evidentohen të gjithë bizneset që nuk kanë korrigjuar situatën pas njoftimit të dytë, dhe nga ai moment do të nisin kontrollet e thelluara në teren nga drejtoria e tatim paguesve të mëdhenj, drejtoria rajonale Tiranë për të gjithë bizneset me 40 punonjës, me mbi 40 punonjës, drejtoria rajonale Fier, Durrës, Vlorë, Elbasan, Shkodër, Korçë për të gjithë bizneset me mbi 30 punonjës, drejtoria rajonale tatimore të tjera për të gjithë bizneset me mbi 20 punonjës. Për fashën në këtë numër punonjësish do të angazhojmë drejtorinë e shërbimit për t'i kontaktuar me telefon sipas një mesazhi të përcaktuar më parë. Mendojmë të përjashtojmë nga procesi industrit fason lidhur me problematikën që ata kanë pasur për momentin. Gjithashtu do të jemi në komunikim të vazhdueshëm me inspektoratin e punës për të shkëmbyer të dhënat që disponojnë dhe krijojmë një marrëdhënie të re ndërinstitucionale si pjesë e task force-së së përbashkët ngritur për këtë qëllim. Drejtoritë funksionale të përfshira në këtë plan janë Drejtoria Menaxhimit të Riskut,
për vlerësimin e lispagesave, drejtoria IT e akshit për ndihmuar në analizimin e të dhënave, drejtoria kontrollit për ushtruar kontrollin të rend, drejtoria shërbimit për njoftuar të timpaguesit në lidhje me njoftimet përkatëse, drejtoria informacionit për njoftuar qytetarët për ecurin e aksionit, drejtoria verifikimit në teren dhe monitorimit për ushtrimin dhe kontrollin në teren, drejtoria hetimit tatimor e përfaqësuar nga ish prokurori i minjohur, zoti Anton Martini, për të marrë që do të merret me rastet më flagrante të informalitetit të identifikuar në këtë proces, duke i trajtuar ato në kuadrin e veprës penale. Akti i mosdeklarimit të pagës është shumë i rëndë dhe si tillë do të trajtohet. Ne do të përdorim të gjithë forcën që na jep ligji për të ecur për të çuar përpara drejtësisë, grapicit dhe sigurimeve shoqërore dhe pensione. Si përfundim, aksioni kundër informalitetit të pagave ka hyrë në një rrugë të pakthyeshme. Por për të arritur qëllimin e përbashkët, kërkohet angazhimi i të gjithëve, institucionet, bizneset dhe qytetarët, të cilët mund të japin kontribut të vlefshëm, duke denoncuar fenomenin e mosdeklarimit real të pagës në kanalet zyrtare të komunikimit të administratës tatimore. Së fundmi, për këtë qëllim ne kemi krijuar një adresë të dedikuar, puna informatike. Lidhe me informalitetin në tregun e punës. Vetëm përmes një angazhimi të përbashkët mund të arrijet ndryshimi i qëndrueshëm që na nevojitet për të ndërtuar një shoqëri më të drejtë, një klimë më të mirë për biznesin dhe pensionistët kanë mundësi të shpërblehen në mënyrë dinjitoze për kontributin e dhënë. Faleminderit. Përshëndetje gjithë. Në fakt kryeministri dhe